Inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani ftoi sot gjithë komunitetin e juristëve të Shqipërisë të kandidojnë për të bërë pjesë e strukturave të këtij institucioni të ri që krijoi reformën në drejtësi. Zoti Metani tha sot në konferencën e parë për shtypin se gjykatat nuk janë inspektuar për një kohë të gjatë dhe inspektorët kanë përballë një punë voluminoze dhe me pritshmëri të lartë nga publiku. Konkretisht, inspektorët lartë drejtësisë do i kalojnë një volum i madh ankesash, rreth 900, të cilat janë dorëzuar gjatë periudhës tranzitore 2017-2020 pranë Këshillit të Lartë Gjyqësor ose Prokurorisë së Përgjithshme. Gjithashtu, inspektori i lartë drejtësisë nga data 1 shkurt 2020, datë në cilën konsiderohet që fillon veprimtaria e këtij institucioni, kanë filluar të vinë ankesat e para nga persona juridik apo fizik. Inspektori i lartë i drejtësisë është një institucion i pavarur që ka për detyrë të kontrollojë punën e gjyqtarëve, prokurorëve të gjithë niveleve, administratës gjyqësore dhe prokurorisë, si edhe të KLG-s dhe KLP-s, organet e vettingut. Inspektimi i parë i inspektorit të lartë drejtësisë do të jetë tematik dhe ka të bëjë pikrisht me lirimin para kohe të disa të dënuarve për vepra të rënda penale për shkak të ndjeshmërisë së lartë të opinionit publik, tha zoti Metani. Inspektori i lartë drejtësisë krahas veprimeve të mosipërme në ushtrim të funksioneve të tij kushtetuese, por dhe duke mbajtur konsiderat debatin dhe shqetësimin publik lidhur me inserimin e çështjes, por veçanërisht lidhur me vendimarrjet, lidhur me lirimin para kohe me kusht, do të jap prioritet inspektimit në këtë drejtim. Në vazhdimsi, në varësi të ecurisë së plotësimit të institucionit me organikën e nevojshme, veprimtaria e inspektorit të lartë të drejtësisë do të shtrihet në tërësi dhe në zbatim të gjitha funksioneve kushtetuese dhe ligjore të këtij institucioni. Midis 900 ankesave që kanë në dorë aktualisht inspektori i lartë i drejtësisë, ato janë nga më të ndryshme, çështje penale, civile, tregtare, administrative, ato do të trajtohen me rëndësinë e duhur nga inspektor. Por shqetësim kryesor për momentin, tha ai, mbetet lirimi para kohe me kusht disa të dënuarve për krime të rënda. Inspektorati i lartë i drejtësisë i ka kërkuar edhe KPA-s dhe KPK-s pra për më parë gjyqtarë dhe prokuror që ato kanë analizuar për të parë mëtej nëse ankesat ka nevojë për verifikim apo hetime të mëtejshme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.